Там 10 месяцев, в штате Джиз Виктор. Абдуэрт, Афлайпун, в штате Джиз Тредис. Се ни шапун кое паш. Асиетски шапуно. Се диша. Да са ум сова. Зова макинерит. А то се диша ме име предар фар. Ум сови шогу. Еда им сова вас. Бешенс, е кам пас чет, чим фидим ку бора курсен. А постай, сова акту, да. Е пърчева шум. Констатуй ме кнайси се кледи хайц у яр зако не шмир. Кишта е венера си е параджукуан, пор на калимин е кохос, што джош кој зонди на вет, се пше куптуан де колегата пунас, ја и винен га ни школ, винен га ни школ, дома тон ме афтси ндрюша, да шкишта се чфар параджукуан им на тарас. Пош двилуар яр зако не шум, ме шокот, me kolegët e punës, komunikon jashtë zakonisht mirë, sepse në fillimet e veta ka qenë pak si i shumë i rezervuar nga që edhe nuk njifte njëri në kompani. Nisi vetëm si një praktik një mujore, por më pas e vendosëm që Kledin, duke patur shumë mundësi për të zhvilluar më shumë, të vazhdonim të mbanim dhe mendoj se aktualisht të bënë rreth 4 vjetë që është me ne. U mendoj se ka patur një ndryshim të jashtëzakonshëm edhe fizikisht në mënyrën e qëndrimit, por në të njëjtën kohë edhe në mënyrën e komunikimit, duke bërë mundësit që ai të jetë i pavarur në jetë. Edhe unë mendoj se ai është i pavarur sot në jetë, në të paktën. Momentin që gjithë njerëzit kanë probleme, njerëzit bashkohen me njëri tjetrin. Momentin që ka njerëz të një niveli të caktuar dhe një niveli tjetër, fillojnë edhe problematikat në grup. Prandaj dhe mendoj që PANA deri diku ka funksionuar edhe për shkak diversitetit jashtëzakonshëm që ka patur. Klodiani kishte mbaruar arsimin e detyrueshëm 9 vjeçar pranë shkollës Luigi Guracuqi, që është shkolla publike për fëmijët me aftësi ndryshe. Mbasi kishte mbaruar këtë lloj formimi, ishte afruar në një organizatë ose një qendër që quhet Shtëpia e Kuqe, e cila mbështeste këta të rinj mbasi përfundonin arsimin e detyrueshëm. Dhe një nga organizatat e rjetit që ne bashkëpunonim aso kohë për të afruar të rinjt në formim profesional ishte kjo qendër Shtëpia e Kuqe. Dhe u mendua që të regjistrohej në kursin e përpunim drurit duke parë dhe predispozitën e tij dhe dëshirën e tij për të punuar në këtë drejtim. Gjatë kohës që frekuentonte kursin mbaj mend që ishte goxha i motivuar. Donte të mësonte, impenjohej shumë. Ne në momentin që do bënim ndërmjetësimin për praktikë profesionale, kontaktuam biznesin Design by PANA, të cilët na hapën dyert më një herë e mirëpritën. Në rast i Klodianit, okay, ishte një rast super i suksesshëm sepse të gjitha ato punëtorët atje, përfshirë personin që i drejtonte, e pritën me shumë dashuri, me shumë përkushtim, e ndihmuan shumë. Ka rastet të tjera që një kolektiv tjetër mund mos jetë kaq mikpritës dhe mund të dëmtoj, po themi, personin, vënë që ta integrojmë nga ana profesionale dhe sociale, ne e dëmtojmë. Sa i përket kompanive të tjera, mendoj e para kanë detyrim ligjor që të marrin një person nga një grup i marginalizuar. E kanë nëse zgaboj 1 në 25, domethënë 25 punojnës një duhet të jetë me aftësi ndryshe apo të veçanta.
Dhe në të njëjtën kohë, përsa kohë ka kompani të cilat mund të kenë sukses në treg, nuk ju kushton asgjë që të kenë një apo dy persona që vinë nga ky grup. Shumë prej tyre mund të japin shumë sesa personat e tjerë të cilat nuk janë nga ky grup.